Sot po ju drejtuam nga i njëjti vend ku para 2 viteve kryetarja e grupit parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosjes zonja Mimoza Kusari Lila gënjen dhe dezinformon pa fije turpi që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës pas ka qenë ai që ka shtyr listën serbe për të votuar në kuvend ligjin për pagën minimale. Pra të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, tashmë faktet janë të qarta. Kryet terroristi Milan Radojčić, së bashku me grupin parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosjes, përmes shefes së këtij grupi zonjës Mimoza Kusari Lila, e kanë përcaktuar pagën minimale për qytetarët e Republikës së Kosovës. Pra imagjinoni ku kemi mri. Kryet terroristi Milan Radojčić, së bashku me Lëvizjen dhe Vendosjes, e kanë përcaktuar pagën minimale për qytetarët e Republikës së Kosovës, për të gjithë ata që kanë moshën e punës. Po ashtu të njëjtit, e kanë përcaktuar që veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, nënat e dëshmorëve, fëmijët e dëshmorëve, të përjashtohen nga paga minimale.